Radhtinda i Malit të Zi, kapitullimi shtetit para kishës ortodokse serbe, fars. Këto janë disa nga vlerësimet e disa partive politike në Malit të Zi për një version të marrëveshjes themelore që rregullon marrëdhëniet e shtetit të Malit të Zi me kishën. Reagimi më i ashpër ka qenë nga partitë që marrin pjesë në qeverinë e Malit të Zi ose i ofrojnë asaj mbështetje politike në kuvend, Partia Socialdemokrate dhe Partia Demokratike e Socialistëve. Kritikat janë përcjellë me paralajmërime se qeveria e zgjedhur 2 muaj më parë mund të humbasë mbështetje në kuvend ku ka një shumicë prej vetëm 3 votash. Ajo që kundërshtohet me të madhe në propozim tekstin e marrëveshjes së qeverisë është pjesa që e njeh subjektivitetin e kishës serbe në Malit të Zi, 6 shekuj më herët se atë të kishës në Serbi. E njohur si marrëveshja themelore, ajo nënshkruhet me bashkësitë fetare për të rregulluar marrëdhëniet ndërsjellta pronësore dhe juridike. Pas gati një dekade negociatash të pasuksesshme të qeverive të mëparshme, kryeministri aktual i Malit të Zi, Dritan Abazović, ka premtuar nënshkrim të shpejtë të marrëveshjes themelore me kishën ortodokse serbe. SDP kërcënon të rrëzoj qeverinë. Pas publikimit të propozim tekstit të marrëveshjes themelore më 28 qershor, për të cilin thuhet se ka pasur dakordim midis qeverisë dhe kishës ortodokse serbe, pasuan reagime të furishme. Draginja Vuksanović, deputete e SDP-s, partisë që ka 2 ministra në qeverinë e Abazovićit, tha se projekt marrëveshja është fars, tradhti dhe okupim. Nga kjo parti than jo zyrtarisht për shërbimin e Ballkanit të Radios Europa e Lirë, se nëse qeveria e pranon këtë version të marrëveshjes themelore me kishën, qeveria në mënyrë të pashmangshme do të bjerë dhe do të shpallën zgjedhje të reja parlamentare. Nga DPS-ja than se në tekst ka qëllime dukshëm të këqija ndaj Malit të Zi dhe shtuan se qeveria është e obliguar që të mbrojë interesat kombëtare malazeze. Përndryshe pasojat dihen, tha Milosh Nikolić, një zëdhënës i DPS-s. Edhe Predrag Boshković nga kjo parti tha se dokumenti i përshtatur për kishën ortodokse serbe është përpjekje për të vjedhur historinë dhe thesarin kulturor në Malit të Zi dhe shtoi se ai nuk do të kalojë. Ka duruar ky shtet dhe pushtues më të mëdhenj, do t'i durojë edhe këta, tha ai. Edhe pse DPS nuk është në qeveri, kjo parti jep mbështetje parlamentare qeverisë së Pakicës, të udhëhequr nga Abazović, e cila është votuar në fund të prillit të këtij viti. Nga Matica Snorgorska, institucion kulturor në Malit të Zi, thanë se me nënshkrimin e një marrëveshje të tillë vendi do të nënshkruante aktin e kapitullimit. Si u përgjigj Abazović: "Përveç se kam dëgjuar që jam tradhtar, nuk kam dëgjuar ende se nenet caktuara të marrëveshjes nuk janë në rregull", tha Abazović. Ai tha se palët që janë të pakënaqura me tekstin e harmonizuar të marrëveshjes themelore me kishën ortodokse serbe kanë qenë në dieni për përmbajtjen e saj. Përfaqësuesit e DPS-s dhe SDP-s e kanë ditur tekstin dhe nuk kanë pasur asnjë kundërshtim për pjesën normative, tha Abazović. Por ministri i mbrojtjes Raško Konjević nga SDP-ja publikoi një letër drejtuar kabinetit të Abazovićit, e cila tregon se kjo parti ka kundërshtuar projekt marrëveshjen. Nga DPS-ja thanë se kryeministri po mashtron opinionin dhe se kjo parti ka kundërshtime për marrëveshjen. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.